Islami në përmjet haditheve 5 Betimi Të kesh dëshmitar Allahun Abdullah i bën mësudi Trasmeton se i dërguari i Allahut Pa që qofën bitë e ka than A i që e përvëtson pasurin e një muslimani Me betim të rem Kur të shkuj të Allahu Do të, të gjej të zëmëruar atë Abdullah i bën omeri trasmeton se pejgamberi pa që a qofë në bitë e ka thënë. A i që betohet, ose të betohet në emër të Allahut, ose letë heshtë. I ben Abasi trasmeton se i dërguar i Allahut pa që a qofë në bitë e ka thënë. Si kur njerëzve të jepej, ajo që kërkojnë, vetëm për pretendimin e tyre, disa njerëz do të pretendonin pasurin dhe gjakun e disa të tjerëve por betimi i takon të pandehurit. E buhurejre trasmeton se i dërguori i Allahut pa që e qofë në e ka thënë, betimi në trekti të si fitim, por të ashtuk bereqeti. Hemam i bën munebih, ka përsi e shumë hadithë e duke thënë, Ky është një hadith që e buhurejre e re, trasmeton nga i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë. Në njerim prej tyre, i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë ka thërnë, pasha Allahun, të mbëngulje e njerit prej jush në betimin që ka bërë për familjen e ti, është më kati më i madhë të ka Allahu se dhenje e qmimit për prishin e betimit, që a i e ka bërë farzë. I Idrguari i Allahut ishte ullur bashk me sahabët e ti. Dy njerës të cilët kishin e ranë në mos marveshje për tokën e tyre, erdhen të këpe i kamberi pa që e qofën bitë. Ishte e qartë se kishin një halë. Njëri prej tyre ishte sahabi poet i vendosur në kufe, Imrul Kajs i bën El Kindili, kurse se tjetëri ishte Rebia i bën Ibdani nga Qafet. Hadra mueti, i bëdani hyri me njëherë në temë, o pe i kamberi Allahut, këj njëri në kohën i njëranësës më ka marë tokën me forcë. pe i kamberi pa që e qofën bë të pëveti, a ke provë, a ju përgjigjë, provë nuk kam. pe i kamberi pa që e qofën bë të tha, atër kërkohet betimi i ti. Pasta i rebia i bën i bëdani, duke vënë dukje se rivali i ti tij nuk ka ndjeshmëri fetare, u hodh. Ai se ka për të betohet. Kurse pejgamberi i Allahut paqja qof mbi të i tha: Nuk ke të drejtë tjetër veç kësaj. Kur i mrul kaj, skuptoj se duhet të betoj dhe u bëgati të ngrije në këmbë, pe i kamberi pa që a qofë mbi të tha, A i që e përvecon pasurin e një muslimani me betim të rejshëm, kur të shkojt e Allahu, do të gjej të zëmruar atë. Atere i mrull kajs e pranoj se ajo toki të konte rebija i bën i bedanit dhe doli në sheshe vërteta. Si që në bëm të ditur Abdullah i bën mësudi, pas ta i pejgamberi i Allahut pa që e qovë mbita ledzoj këta jet nga libri i Allahut, si mbështetje për këta vërtet ata që e shkëmbejnë premtimin dhe betimin e tyre ndaj Allahut me një vlerë të vogël nuk do të kenë asnjë të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do t'u flas atyre, as nuk do t'u hedh syt në ditën e gjykimit dhe as nuk do t'i pastrojë nga mëkatet e për ta do të ketë një dënim të dhimbshëm. Betim do thot të thotë të marrësh për dëshmitar Allahun duke përmendur emrin ose një nga atributet e tij për të përforcuar fjalën në drejtim të vërtetimit të një ngjarjeje si e vërtet apo jo, ose nëse diçka është kryer apo jo. Të marrësh dëshmitar dhe garant Allahun se do ta mbash fjalën e dhënë. Këtë gjë tregon edhe ajeti Kur'anor. Kur të bëni marrveshje, zbatoni besën ndaj Allahut dhe mos i shkelni betimet tuaja pasi ti keni përforcuar duke marë Allahun për dëshmitar. Vërtet, Allahu e di që bënë ju. Prandaj, nëse a që betohet nuk i qëndron fjales, jo do të thotë se a e ka shkëputur lidhjen mi dis fjales e dhenë dhe emrave të bukur të Allahut dhe ka shpërfilur prestigjin e Allahut, të cilin e ka marrë dëshmitar për fjalën e ti. Dhe për shkak të këtij qendrimi shpërfillës ndaj Allahut, i cili urdhëron mbaje një fjallën, ka merituar të dënohet. Fenomeni i betimit ka qenë një qështje të cilën e kanë trajtuar të gjitha fetë hujnore edhe në periudet e mparshme. Në teurat ka shumë referime për betimin, ku thuet se betimi duhet të bëhet në emër të Allahut dhe shpallet se është ndaluar të bëhet betimi rem. Kurse ngjil, në ingjil, në përgjithësi theksohet se i duhet shmangur betimit. Edhe në poezit e kohës si i njërancës, kohë kur betimi kishte pesh, janë përdorur disa shpreje betimi. Ndërsa hanifët, pasuesit e fesë vjetër të Ibrahimit, të cilët besonin në Allahun e vetëm e të pashoq, betoheshin në forcën dhe fuqin e Allahut. Idhujtarët kryesisht betoheshin në emër të idhujve, në emër të vlerave të shenjta, si dhe në emër të etrëve të tyre. Në betimet, të cilat nën kuptojnë të meret për dëshmitar Allahu, në punët që do të bëhen, nuk duhet këtë elemente i Për këtë arsye, pejkamberi Allahut po që e qofën për të, e ka ndaluar kategorikisht betimin në emër të etërve dhe të idhujve, qka ishte e përhapur në periudhën e ignoransës, dhe ka bërë të ditur se njëriu mund të betohet vetëm në emër të Allahut. I tërguari i Allahut pa që e qofën bitë, duke bërë të ditur se betimi mund të bëhet vetëm në emër të Allahut, ose duke përmendur një nga atributet e Tij, përpiqej të nguliste idenë se besimi i kulluar monoteist është mbi të gjitha. Sidomos për betimet si në u bëfsha kështu, u bëfsha qafir, ka paralajmruar se, a i që betohet me qëllim dhe duke gënyër për një feja po për besim përveç islamit, do të bëhet si që thot. Me këtë aspirojë që në shoqërin islamë, e cila sa po kishtë shpëtuar nga kultura i dhujtare, në mendje në njëzve të ngulitej se elementi kryesor është besimi në një zotë. Po ashtu edhe betimi që ka qeni përhapur në periudhën e ignorancës, gjithësisht betim mbi smanetin, është vlerësuar në këtë kontekst, dhe pejkamberi pa që, që mbi të dhe ka thënë se, a i që betohet mbi a manetin nuk është prej nesh. Shkurt, pejgamberi hyn pa që e qofë në bitë, bënd të ditur se përveç Allahut nuk mund të bëhet betim në bidi qka tjeder, si gjerat që u japin vlerë dhe ndëroa në shoqëri. Pejgamberi i Allahut për ta përforcuar edhe mëtej këta, kam dërhyrë me njëherë në betimet e pa përstachme, duke formuar kështu një mentalitet tjetër lidhur me betimin. Si shtërgon i biri, Abdullahu, omer ibn bën hatabi gjithë një uftimi bashkë me pejgamberin e Allahut, në bisedu betua për kokë të babajtë, si në kone i një randë. Kur e të gjoj i dërguar i Allahut këtë formë betimi vërejti, dijeni se Allahu jua kanë daluar që të betoheni në emër të babalarve tuaj. A i që betohet, ose betohet në emër të Allahut, ose letë heshtë. Kurse Omeri du të thoshte, pasha Allahun, pas jetë gjovat të dërguarin e Allahut që ndaloj këtë, as jam betuar më në emër të babajt, e as kam trasmetuar një betim të tilë. Urdrat e të dërguarit të Allahut se nuk duhet të bëhet betim në emër të etërve, janë ashtë të prerët qartë, sa nuk mund kuptohë ndryshë. Por, ndonë të pakta, kemi të se pejgamberi Allahot është betuar në emër të etërve të njerëzve me të cilët ka folu. Këto forma betimit të cilët pejgamberi Allahot i ka përdoru shumë rallë, mund ke ndodhur para se të ndalohoj betimi në emër të diçka jetë tjetër përveç emërit dhe atributeve të Allahot. Allahu i lartësuar, elementin e betimit në kuranin fisnik e ka përdorur shpesh dhe herë është betuar për qenjën e ti, e herë me emrat të ndryshëm ko është dhe vendesh, si dhe për krijesa dhe mirësi që i ka falur njëriut si hana, djeli dhe yjet. Si do mos në ajetet e zbritura në mek, u është dhen vend më shumë betimeve, për të dhen besu e shmëri fjalve dhe sigurita adresuarit. Mjavë do me thënë se, është edhe kërkesa e Allahut që edhe pejkamberi pa që qofë të, të betohet kur të kumtoj të vërtetat. Prandaj pe i kamberi yn, pa që i qovën bita, në rastet të ndryshme, është betuar duke përmendur emri në Allahut, me zbetimeve që a i ka bërë, janë këto. Betohem në Allahun, i cili i këthen e i rotullon zemrëm. Betohem në atë, në dorën e cilit është eksistenca e Muhammedit. Betohem në atë, në dorën e cilit është egzistenca ime, apo betohem në emër të ati në dorën e cilit është egzistenca e e bukasimit. Pe i e Allahut pa që e qofë në për të zgjidhur mos marveshjet që i vinin ati, së pari u kërkon të palve të ofronin prova ose të dëshmitar. Por në disa raste të ralla, kur prova nuk mund të gjende ose ishte e pamjaftueshme, me kërkesën e pretenduesit i kërkonte të palës tjetër të betohet. Por gjithashtu ishte e mundur që disa ndërgjyqës të cilët nuk e dinin për gjeqësinet betuarit në emër të Allahut, pare letë të betoheshin edhe me gjenjesht. Të tilot, pejgamberi Allahut pa që e qofë në bitë, i para lajmëron të me këto fjalë. Kush përvëtëson pasurin e një muslimani duke gënyër, u betuar për të, Allahu i lërcuar do t'ja bëj gjehenemin të të tyruëshëm, të kurse gjenetin haram. Njëri nga sahabët i cili e dëgjoj këtë fjalë, pyeti, edhe nëse është diçka e vogël, dhe i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë ju përgjigjë. Edhe nëse ajo është një degë mizvak, pe i kamberi Allahut pa që e qofën bitë, drejt mundësis që njërës të tilë të bëjnë kërkesat pa drejta duke u betuar, thot, si kur njërzve të jepej ajo që kërkojnë, vetëm për pretendimin e tyre, disa njerëz do të pretendonin pasurin dhe gjakun e disa të tjerve, por betimi i takon të pandehurit. Në jetën e përdiqme, betimi mësë shumë të i përdoret për të rritur fitime në trekti, për ti tërhequr vëmendjen blersit apo për ta mashtruar atë. Betimi në kësire rëthanash, edhe pse duket se për një kohë të shkurë të rësiel dobi, në fakt në përkëm vlerat dhe parimet si besu e shmëria dhe drecësia në trekti. Kurse sielja që u arrit besu e shmëri në trektarve, do të usilte atyre dobi më të madhe në aspektin e vazhdu e shmëris dhe të etikës, kur pej kamberi e Allahut pa që e qof mbi të thot se, betimi në trekti i si fitim, por e shduk bereqetin, dhe në duke se betimi i si të zotit vetëm fitim numerik, kurse në fakt nuk duen verbuar ndjenjat si i knaqja me atë që është halal, që të si e zemrës e mjaftu e shmëria të cilat janë fitimet e vërteta. Pe i gamberi pa që e qofë i cili bën të ditur se ata që e mashtrojnë blersin në, blersi në tregti, në jetën e amshuar do të dënohen. Me stres kategorive të njerëzve të cilët Allahu në ditën e gjykimit nuk do t'u hedh syt dhe nuk do t'i pastroj, Ka përmendur edhe personin i cili malin e nxjerr mallin e tij në treg pas kohës e i kundis dhe duke u betuar e mashtron blersin me fjalët. Vëtohem për Allahun një Se për këtë mall kam dhën kaq para. Pastaj kam beri, pa që qof mbi të ka lelzuara jetin. Vërtet, ata që e shkëmbejn premtimin dhe betimin e tyre ndaj Allahut me një vlerë të vogël, nuk do të kenë as një të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do t'u flasë atyre, as nuk do t'u ahedh syt në ditën e gjykimit, dhe as nuk do t'i pastrojë nga mëkatet, e për ta do ket të ketë një dënim të dhimbshëm. Ndërkaq, betimet që bëhen në emër të Allahut në kuadër legjitim dhe të arsyeshëm, duhet të priten me respekt dhe të bëhet ajo që nevojitet. Kontributi për përmbushjen e betimeve që synojnë të fitojnë për të bërë një punë të mirë, për ta nxitur njeriu dhe për të përhapur të mirat, është e rëndësishme për t'i dhënë siguri betuesit. Këtë gjë tregon dhe fjala e Berra ibn Azibit, Pejgamberi i Allahut na ka urdhëruar që t'ia pranojmë betimin atij që betohet.